Një person është gjetur i pajet mes ditën e kësaj të hënën në afërsi të petroliferës në Vlorë. Viktima është i seksit mashkull rreth 30 vjeç, ndërsa ende nuk është identifikuar nga policia. Sipas hetuesve, nga kyrja e trupit nuk janë konstatuar shenja dhune. Paraprakisht dyshohet se i riu mund të jetë mbytur në det.